A ke provu me iftu qeverin me qenë sot këto? Sot pikrisht. Po, a i ki? Jo, jo. Si ki. Kjo të regon. Do me thonë, kjo fletë shumë. Edhe e kemi problem të përbashkët. Po thuaj se, me disa përjashtime të për të vogla, krejt komuniteti i gazetarëve mungesën e personave përgjegjës institucional në studio televizive. Do me thonë, është një farë mendimi ose vendimi uniform, i po thuaj se të gjithave, që i bojkotojnë studio televizive. Edhe në rastin matë mirë, dërgojnë një person i cili është krejt në fond të përgjegjësisë për një temë të caktuar me cilën ti kemi bisedu, ose nuk e dërgojnë hiç. Kërkand ose ka edhe raste kur nuk ta hapin telefonin fare, as nuk të përgjigjen në mesazha, ani pse ata janë zyrtar për informim. Do të thonë përshkrimi i tyre i punës është zyrtar për informim. Paguhen prej taksave tona, të krejt neve që jemi këtu, edhe të krejt qytetarëve të Republikës Kosovës, me informuar çka po ndodh në institucionin cilën e përfaqësojnë. Edhe nuk e bojnë, diçka të tillë në plot raste. Dhe si është AGK-ja, është ky tentim pra institucioneve për të fshehur, themi, mos punën e tyre dhe më pas të mbetet, të themi, një terë informate? Nuk, po mendoj AGK-ja e ka marrë prej fillimit me shumë shqetësim këtë pjesë. Ideja është, nuk e di, nuk është që e kemi boni farë hullumtimi, së mëjme thonë me siguri, qka po tentojnë të bajnë, por nuk e besoj që janë të pavedishëm, da me thonë që e bojnë prej pavedijës. Mu po më shqetësim ma shumë fakti që onë personalisht po flasë tash, po mendoj që po bëhet qëllimshëm. Da me thonë thjesht me i denigru mediat, studio televizive, mande ju jap hapsir, ti nëse e thret dikan prej qeveris, ose një dikasteri caktum qeveritar, ose institucionit tjetër cili do qoftaj prezidenca kuvendi, edhe nuk vjen kërkosh, do mos do shmërësht, kime ftu dikan tjetër i cili mundet me qenë, ma pak i informum se sa qaj person. Edhe mandej po kryohet, po shfrydzohet si momentum, mandej me dal shefet e kabineteve të caktume me thonë, që këta po dezinformojnë, nuk pejapin informatën e sakt, ose kështu diçka, kështu me radhë. Do me thonë, po uroj shumë që t'jem gabe me të mos jetë qëllimshme, për me kryu një qësi farë ambjente ku gazetarët ose profesioni gazetarit provohet që degradohet deri në minimum, në mënyrë që mandej të bojnë qka dojnë, të mund është me qitë kush e di qëfar skandalin në pa, po njerëzit thonë nuk të besonë. Jo se këta gazetarët shpesh ja huqen ose kështu diqka. E kjo është të i për rrezikshme.